90% e stafit të punonjësve të burgjeve nuk do të kenë me armë personale vetëmbrojtëse. Ky vendim kanë zgjitur reagimin e sindikatës së shërbimeve policore të Shqipërisë. Në një deklaratë për mediat nga burgu Shënkollit në Lezhë, krevi sindikatës Valentin Macaj e ka konsideruar urdhërin për çarmatosjen e gardianëve të burgjeve si një grua shteti. I vetmi shtet eksperimental në botë ku disa mendje shkurtër u heqin armë personale vetëmbrojtëse, 90% të stafit policor penitenciar. Ky është grushteti, zoti kryeministër, pasi mbi 3000 gardian të besuar në reformën e drejtësisë lihen të pambrojtur para krimit. Anulloni urdhrin e çarmatosjes se nuk vin as turq e as bangladeshas që truajnë burgjet. Macaj ka denoncuar dhe disa shkelje dhe abuzimet e tjera me të drejtat social-ekonomike të policisë penitenciale shqiptare, duke paralajmëruar protesta me 21 prill nëse nuk do të ketë zgjidhje. Të vetmit punojnë shteti që mohohet paga sipas lejnit 87 kodit punës për punën në fundjavë. Edhe ky është grushteti ndaj të drejtave themelore për pagë e trajtim. Riktheni pagesën e punës në ditët e shtunë të tjera në policinë e burgjeve. Që nga korriku 2019-ës mbahen padrejtisht pa u dhënë gradat përfituesit, duke u mohuar pagat dhe karrierën qindra gardianëve shqiptar. Fajtorët janë në kupolin e detyrimit përgjithshëm të burgjeve. Jepni gradat e fituara me merit dhe ndaloni diskriminimin e stafit policor. Kemi një vit që i kërkojmë ministres së drejtësisë që sindikata të jetë pjesë e komisioneve disiplinore që nga baza deri në Ministrinë e Drejtësisë, pasi po masakrohen me masa ekstreme punojësit nga detyria e përgjithshme e burgjeve, të cilët fitojnë gjyqjet dhe dëmtojnë buxhetin e shtetit. Drejtuesi i burgjeve bllokon padrejtisht dialogun social, aktivitetin sindikal, kontratën kolektive në fuqi dhe shantazhon e kërcënon verbalisht anëtarët e sindikatës. Zoti kryeminist, punojësit e policisë penitenciare nuk kanë roje bostani, por shërbim sigurie jetike dhe punojnës me dinitet. Mos lejoni që zyrtarut nga trestar të cënojnë dinitetin e mirë e punojësve, sepse bëhet fjalë për kulla më të rëndësishme se ato të alp kontrollit, që çdo lloj qeverie do bënte mirë llogarit në rast proteste. Respektoni dialogun social, tripartetin, sindikatat e bardha, kontratën kolektive, kodin e punës dhe riktheni Ministrinë e Punës si arbitri kryesor i marrëdhënieve të punës. Sindikatat nuk janë armiqtë të klasës dhe as grushtetës, por avokatë të punëmarrësve të ligjit. Protesta dhe greva nga sindikatat janë serumi i demokracisë e shërimi qeverive autokrate që shkelin ligjin dhe dialogun social. Sindikatat janë drejtësia sociale sipas Bashkimit Evropian. Zoti kryeminist, kërkesat tona bazike plotësohen për 24 orë dhe pa asnjë faturë shtesë nga buxheti, përveç dëshirës së vullnetit për të zbutur acarimin e klimës sociale në vlimë sipër. Nëse mungon vullneti i zgjidhjes nga qeveria, me 21 prill 2021 qytetarët do shohin një protestë shembullore sipas ligjit, ku faturën do e paguajë Ministria e Drejtësisë. Sindikata e shërbimeve policore të Shqipërisë ka denoncuar në vazhdimsi problemet e shumta që kanë personeli burgjeve në vendin tonë.